Përshëndetje, miq, jemi live në Balkan, në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Do t'a fillojmë sot me motin dhe jo pa arsye, përveç faktit që ka një përkeqësim të dukshëm të motit, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, qoftë në vendet e tjera të rajonit, është edhe një arsye tjetër. Shumë njerëz në këto ditë para në prag festash, në fakt, planifikojnë që të udhtojnë dhe duan të dinë si është koha, ku ka probleme, cilat janë rrugët më problematike, apo zonat më problematike. E filloj me Shqiprin. Si është moti në Shqipri, cilat janë zonat më problematike? I gjithë vendi është përfshirë këtë të shtun nga moti i kesh me stuhi shiu dhe reshje bore në veri. Në zonat e thella malore të Kuksit, rrashësia e borës ka shkuar në mbi 20 cm. Në rrugut nacionale nuk ka probleme, ndërsa qarkullimi vijon normalisht. Sipas autoritetit rrugor shqiptar, borëpastruesit po punojnë për kriposjen dhe mbajtjen funksionale të rrugëve, Kukës Krumb, Kukës Uraj Zapotit, në segmentin rrugor Dusha i Sheshit Tragjeteve Lek Bibaj. Sipasoj e motit të kesh, në disa fshatra, Shishtavec, Topojan dhe Zapot në Kukës, Golaj dhe Gjina në Has dhe Tropoje Vjetër dhe Bytyq kanë ndërprerje të furnizimit me energji elektrike. Reshjet të dendrua bore kanë përfshirë dhe qarkun e Dibrës. Trashësia në lartësinë mbi 800 metra shkon në 10 cm, ndërsa në zonat e thella mbi 20 cm. Në këtë qark nuk raportohen probleme me rrugët, ndërsa rekomandohet të përdorin zinxhirët dhe gomat e dimrit në segmentin nga Cereni në Kalan e Dodës drejt Kuksit. Në portin e Vlorës, për shkak të erës së fortë, është pezulluar lundrimi i tragjeteve dhe mjeteve të tjera lundruese, ndërsa pritet të rifillojë të dielën. Situata e motit do vijoj të jetë në të njëjtat kushte edhe në orët në vijim. Sipas sinoptikanëve, reshjet e borës do të përfshijnë edhe zonat juglindore të vendit. Zona që nga Baramsuri dhe deri poshtë në juglindje do të zbardhet nga dobora, do ketë reshje të konsiderueshme. Tashmë një pjesë e reshjeve kanë rënë, po pritet që të kemi edhe 50 cm dobor në zonat verilindore sidomos, ndërkohë do të kemi një rënje të intensitetit të reshjeve ditën e diel. E diela dhe hëna do të ketë reshje shumë të pakta, reshje do të ketë dhe në zonat malore të jugu, do ketë llogaraja, do ketë shumë zona, do ketë kruja, zonat malore, pra zbret dobora deri pranë zonës së ulët. Megjithatë, ulëtërsira perëndimore nuk parashikohet që të ketë reshje dobore. Progresimi i motit do të sjellë gjithashtu dhe ulje të ndjeshme të temperaturave për shkak të masave të ftohta siberiane. Ndërkohë, moti i keq ka përfshirë edhe Kosovën, ka reshje bore në Kosovë, në fush Kosovë, dhe në fakt për disa pjesë të rrugëve ose disa zona, edhe vetë autoritetet janë gjendur të papërgatitura. Ndjeki materialin vazhdim. Reshjet e borës kanë zbardhur rrugët e Kosovës mëngjesin e së shtunës, ku në disa zona dobora ka arritur 10 cm. Edhe pse autostradat kryesore aktualisht janë të aksesueshme, qytetarët u përballen me trafik të rënduar. Bora ka vështirësuar qarkullimin në aksin Prishtinë-Pej, ku në disa raste mjetet kanë përfunduar jashtë rrugës. Në fush Kosovë dhe në Prishtinë, rrugët kryesore ishin të pastruara, por jo dhe ato dytësore. Në fshatin Vragoli, në drejtim të Pejës, janë krijuar kolona të gjata për shkak të bllokimit të disa kamionëve në rrugë. Qendra Kombëtare e Menaxhimit të Kufirit ka njoftuar se pavarësisht borës që ka rënë, të gjitha rrugët në pikat kufitare janë të kalueshme. Sipas të dhënave të publikuara nga kjo qendër, autostradat që do çojnë drejt kufive janë të kalueshme. Nuk raportohet për borë, akull, mjegull apo rrëshqitje dheu. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës ka njoftuar se për të shtunën temperaturat minimale do të lëvizin nëpërmjet -1 deri 0 gradë Celsius, ndërsa maksimalet e ditës parashikohen të lëvizin ndërmjet 0 deri 3 gradë Celsius. Ndërkohë kemi disa çështje për të diskutuar sot në Ballkan dhe do të lidhemi me Prishtinën dhe Shkupin. Në Shkup na pret analisti Ibrahim Mehmeti, ndërkohë që nga Prishtina do të lidhemi me Jeton Halimin, është drejtori i Institutit për çështje globale dhe rajonale. Zoti Mehmeti, zoti Halimi, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot në Ballkan. Përshëndetje juve, përshëndetje Shkupit.
Atër, ta fillojmë me një zhvillim që me sa duke do tjetë i rëndësishëm në këto ditët që vim. Bëhet fjalë për samitin e OSBE-s në Shkup, ka një vendim të qeverisë Maqedonase ose të qeverisë Maqedonisë së Veriut që të lejohet fluturimi i avionëve rusë në mënyrë që Lavrov dhe delegacioni rusë të arritë të vinë në Shkup. Por për këtë, duhet që ose Bulgaria ose Greqia gjithashtu të lejojnë fluturimin. Ibrahim, si e ke parë ti këtë lëvizje të Shkupit zyrtar? Po, nëse e kemi parasysh shpjegimin e ministrit të jashtëm Bujar Osmani, kjo nuk duket diçka shumë të themi skandaloze nëse e kemi parasysh kontekstin në të cilin ndodhet tërë kjo, parasysh se mledhje OSBE-s është mledhje multilaterale dhe nuk ka të bëjt direkt me Maqedonin. Kështu që ai kështu e shpjegoj faktikisht lejen e fluturimit të aeroplanit diplomatik, dhe me thonë, kjo ishte e teksuar, dhe kuptohet para parakisht duhet edhe Greqia dhe Bulgaria të alinë këtë. Po, pyetja sa do të vi Lavrovi personisht, po do të dërgoj në një përfaqësues të nivelit më të ulët. Dhe kjo ende nuk është e qartë dhe pritet të sqarohet ditët në vijim. Për dallim nga kjo, Blinken tani më ka konfirmuar pjesëmarrjen e tij dhe do të jetë interesant të shohim nëse edhe Lavrov do të vijë këtu dhe si do të zhvillohet pjesëmarrja e tyre, do të ketë takim apo do të ketë një komunikim direkt ose jo. E kuptoj, e kuptoj. Jeton, si të zhdukur ty? Do të thonë Lavrov në Ballkan, Lavrov në Shkup, pavarësisht që bëhet fjalë për takim në OSBE-s. Unë mendoj që ky takim se përmendë kolegën nga Shkupu, nga Shkupi më fal, mendoj që ata që kanë bërë mbas protokollit që ka thënë, unë mendoj që edhe ka ardhë në, do të vinë në vizitë si që përmendë, apo do të qëjtë do një nivel më të tullët, ajo është mase jo e mirë edhe për Ballkanin, nëse si shdijet edhe Rusia që është agresore në luftën në Ukrajinës, dhe mendoj që nuk i bën mirë një vizitë një nivelit të lartë që është Ballkanit perëndimor, po si do që tjetë, edhe nëse vije ajo vizitë, do vije ose Zoti Lavrov ose me nëjkën të vetë, dhe nuk mendoj që do të qenë në një pesht të madhe në mediat edhe në Kosovë, apo në Maqedonia, apo gjithë e kuptoj, tijë. E kuptoj, e kuptoj. Të kthehemi pak në zhvillimet e tjera. Në fakt, ne po i diskutojmë dhe është një gjë që ka indikacione duket. Ka një ndryshim qëndrimi nga presidentja Osmani dhe nga kryeministri Kurti. Ndërkohë që presidentja duket që është partnerja e perëndimit. Duket që mban një qëndrim konstruktiv në çështje të ndryshme, por në të njëjtën kohë e vendosur për ato që ajo mendon se duhen bërë ashtu si duhen bërë. Ky, le themi, qëndrimi konstruktiv i presidentes Osmani si imazhi Kosovës, sa i rëndësishëm është edhe për, jo thjesht brenda Kosovës, por edhe për bashkëpunimin me vendet e tjera të rajonit dhe në veçanti në dialogun me Serbinë, se kjo është e rëndësishme. Pra që duke riparuar në një farë mënyrë marrëdhëniet me perëndimin, me komunitetin ndërkombëtar atë që prish Kurti e riparon presidentja, sa më rëndësi është kjo për imazhin konstruktiv të Kosovës? Na kemi thonë, zonja Linda, edhe në intervistat të kaluam edhe me ju dhe mediat tjera, se Zoti Kurti është një strategjik dhe një lojtar i mirë dhe nuk e merr përgjegjësinë për mi vete për themelimin e zajednicis apo vetë menaxhimit, dhe shumë mirë e ka shtyrë edhe noterën e vetë zonën Osmanin në lojë dhe për me shpërndap përgjegjësinë. Jemi këtu ku jemi. Zonja Osmani tash është veçës në lojë, është hi në çështë bisedime dhe nuk ka tjetër çka të bëjë veç të luajë në rol të kësi lojë dhe të jetë konstruktiv. Dihet shumë mirë Kosova është në sanksione dhe këto sanksione vijnë si kryenësisë Zoti Kurti dhe mos koordinimi me Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe unë mendoj se Zoni Osmani është të luajë një rol normal saj i përket një presidentës dhe nuk ka ndonjë efekt se këtu dihet e gjithë trumullari është në dorën Zotit Kurti, po është
o strategie kurti që e përdor. Këtë për fat të keq, po si do që t'jemi tash ajo veshën në lojë dhe nuk ka qare të valzoj të them një termë ma popullor, qaj ka thonë Zoti Kurti dhe qa është duke vepru dhe unë mendoj që normal është të lukë si roli dhe duhet të rruj, s'ka qa me motash, u hinë në lojë dhe s'ka qare pa vazhduar. Në e kuptoj, e kuptoj. E kuptoj. Ibrahim, në fakt, një nga problemet që janë ngritur nga vetë Shqiptarët dhe Maqedoninë e Veriut është ndërhyrja e kryeministrit Kosovës dhe e partisë së tij vetëvendosja atje. Vetë Kurti ka bërë një ndërhyrje të hapur në mbështetje të opozitës shqiptare, në fakt duke ignoruar partinë më të madhe, BDI-n, e cila është partia në pushtet, por njëkohësisht është partia më e madhe shqiptare atje. Ndërkohë që presidenti Osmani nuk ka ndërhyrë në zhvillimet e brendshme në Maqedoninë e Veriut, paktën këtë kemi parë deri tani, ka qenë totalisht konstruktive, në një farë mënyrë ka riparuar atë që prishi Kurti me vizitën që bëri atje, duke ardhur më pas duke u takuar me krerët e Maqedonisë së Veriut. E keni parë ju kështu, pra në një farë mënyrë atë që Kurti prish, presidenti apo mundohet ta riparojë në Maqedoninë e Veriut? Ashtu si edhe gjithkund tjetër në fakt. Pa të keqë, ky është një konstatim ose të themi një përshtypje cila vështirë se mund të demontohet, për arsye se këtë e vërtetojnë faktet në teren, dhe thamë këtë vizitën që e përmendët ju para disa muajsh, kur kryeministri Kurti ishte në Maqedoni dhe i anashkaloi plotësisht dhe me thamë pushtetin, partit në edhe shqiptare, për edhe pushtetin në përgjësi. Dhe kjo krijon një, të themi, habi edhe dilema se për shka bëhet fjalë. Ajo që unë e shoh tani këto ditë në këto kuloare, të themi, politikës, se edhe opozita nuk është tepër e lumtur me hapin e më të ri ose paralajmërimin e formimit të një parti ose dek të partis se kryeministri Kurti në Maqedoni, për arsye se kjo de facto dihet konkurencë e tyre, jo vetëm e partive në pushtet, po edhe e tyre, për aq më tepër nëse kemi parasysh se të them ashtu adhuruesit e vetëvendosjes janë njëkohësisht edhe votuesit potencial të partive opozitare, kryesisht tash nuk mund të bëjmë në një ndarje të qartë, po me gjithë atë, kjo të se vetë këto partit të cilat pritëshin nga Albin Kurti që të ndihmoj, tani mund të shëndrohet në një problem për ta. Kuptohet se kjo është një panjohë shumë e madhe, se si do zhvillohen punët dhe me çfarë efekti do të përfundoj, aq më tepër nëse kemi parasysh edhe eksperiencën në Shqipëri, e cila krijoi më shumë përçarje se sa që bëri, të themi, kontribuoi për integrimin e dy vendeve, dy popujve, dhe është për të parë, mbetet për të parë, më thonë se cilë do të jetë strategjia e vendosjes dhe liderit të saj, ose jo liderit, po kryeministrit, praktikisht Kurti, dhe si kjo do të pritet në Maqedoni nga votuesit shqiptar, ku të cilët kanë simpati të mëdha për Kurtin, mund të themi jo vetëm nga opozita, parti opozitare ose simpatizantë e partive opozitare, por në përgjithësi, me po kulvi puna për votimet, atë do të shohim si do të jetë reagimi. Ne kuptoj, ne kuptoj. Nuk është pa tjetër se do tjetë regimi njëtë kur për kratë, se kur aplaudohet për veprimet e tia politike, dhe tjetër është kur vjen dhe me pjesë në ndarin e kulaqit, ashtu të temi politikë ose të pushtetit. Ne kuptoj, e kuptoj. Një pyetje të fundit kam edhe për ju, Ibrahim, edhe për ju jeton. Në fakt, krerët shqiptarë në përgjithësi në Ballkan, edhe kur ankohen publikisht, edhe jo publikisht, kanë realisht një problem me këtë lloj qasje politike të Albin Kurtit. Për shembull, kryetari i komunës së Preshevës, Shiprim Arifi, flet për një ndërhyrje të ashpër dhe për krijim
për çarje nga kurti dhe nga vetëvendosje në luginën e Preshevës. Po flasim për Maqedoninë e Veriut, ku kemi një situatë ku duket që vetëvendosja po hyn dhe nuk shkakton shqetësim vetëm tek partia në pushtet, por edhe të partitë opozitare shqiptare, sepse si shtoni ju, kërkon një pjesë të kulaçit, pra është një ndërhyrje e qartë, le themi, në politikën e brendshme. Në Shqipëri ka qenë e njëjta situatë ku vetëvendosje hyri dhe u përposhtë hynte si parti politike, pavarësisht se këtu nuk arriti të fitonte asgjë në fakt. Kjo lloj qasje, dhe kjo është pyetja e fundit, si ndikon që duke ndërhyrë në politikën e brendshme të këtyre vendeve, të përpiqet që të përçajë shqiptarët, sepse ajo që shohim në konkluzion është në fund përçarje. E njëjta pyetje, kushdo që ka, është gati. Ok, që ja unë përfilë. Nështë është fjallë pak, ose blesim jashtë për të temi se kryon përçarje, unë nuk duhet të besoj se Albin Kurti ka qëllim të bëjë përçarje, po dë njerë edhe qëllimit e mira japin rezultatet të këqia dhe mbetet të shifet ende është pak herët, sepse ende nuk kemi, unë sa e di, ende nuk ka grumbullu njerës të cilët do të mund të qojnë për para gjenën e ti, ose të partijës e ti, ose të do një levizit të cilën e dëshërën të formoj. Po unë atë që e dëgjoj nga partit opozitare pare se gjithë, jo është shumë nga partit në pushtet si BDI e të temë ose Aliancë Opozitare, po partit opozitare më duke si janë më nervoze, dhe kjo përçarje, dhe kjo mund të shkaktoj përçarje, cila vërtet do t'ishte e dëmshme. Një punë është kur ti ndihmon dhe kujtë të bëhet më i fort dhe të konkuroj me të tjerët, që janë edhe më të fort se ata, dhe tjetër është kur ti bësh pjesë e asaj, të themi, lufte si një antagonist. Dhe atëherë, vëtër shtohet lista numri atyre që duhet të koordinohen, sepse ne e shofim se, dhe kemi parë në të kaluara, se koordinimi ndërmjet opozitës shqiptare është jashtëzakonisht i komplikuar, dhe kjo, unë presë do tjetë përsëri tani, edhe pse ata partit tani që janë në opozitë shqiptare, që janë në mledhur rreth një platforme, unë nuk shofë se ka dhe një, të themi, kohezion shumë të fort, dhe nëse dele dhe një aktor i ri, kjo vetëm mund të shkaktoj probleme edhe për ata, po edhe për shqiptarët nështëta në përgjithsi, dhe nuk e di se cilë është qëllimi, por mendoj se mund të jetë edhe i rrezikshëm. Ne kuptoj. Jeton? Po, unë mendoj kështu, asë nga kolege kuptoj se si u shpa dhe në mujtë e kalumë, Zoti Kurti për di që është një përqarës, pa marë parasysh a ka të qëllë mirë, a qëllë më keqe, po përshi në teren, ishte edhe në Shqipëri atje, dhjetë që ka hy bashkë dhe ka konsumu vepër penale, po dhjetë shtetin me Shqipëris ka me respekt për ndaj shtetë Kosovës, da jenë vla me vla, dhe në Maqedoni u tentua me mledhjen e Bilal Kasamit, Partiz Besa dhe Izet Mezhidit, ishë funksionarit të BDI-s dhe ishë kryetarit komunës që ajerit në Shkup, dhe mundohë Zoti Kurti ku të shkojt të i bëjt dë njës të vetë, ashtu të i blejt, dhe o Zoti Kurti jo rasisht i thejmi në akton Kosovë tash, di si një mashtru tipi klasik, dhe mundohë të bëj njës të vetë dhe të mundohë politikat e njëta, mundohë të mishit një shtetë, si shë është Maqedonia e Veriut atje, po atje e murë mesajin e qarë nga pushtetja atje, dhe ja të rekëm vrejtën se nëse edhe ne konsumon vepër penale mund të arresto dhe mund të cilët paragonën, se nuk lejot asë në Kosovë të bëjt të njëtë nësën, po asë në shtetet të tjera, që që janë shtetet mikë, ashtë me Maqedonin kemi mardhen shumë të mirë atje, dhe dhije të partia fitu se kështë është atje në qeveri, BDI Zoti Aliameti, dhe kjo është frizën përqarje të mrenshme, si që ka në momentin tashme BDI-n me Zotë Izet Mezhidi dhe mënohet mi bo lejtarë ata dhe partinë Besa e ka thuja se të vetën, veç emni që është me emni Besa se thuja të njëtë mund edhe i kanë misi me zvetë dhe shala nuk e qënë me emni Zotë Kurti të shkojt të bëjt të njëtë në sensi Shqipëri se mund dhe se edhe shqiptarët atë jenë pak matë përqamë se në Shqipëri dhe mund të vitë të një
lëvë vlogërasëm me zvete si shdit, pushteti është i omëll, shpresojmë që jo, shpresojmë që jo, të shpresojmë që jo. Nëse veç ka mendu atje, besoj që do ta merë mesajnë e qartë dhe do të arreston nga organet të shtetit në Republikë e Maqedonisë së Veri dhe nuk do të lejojnë atje të bëjtë të njëjtë sënë siç ka të ndohë herën e parë. E kuptoj, e kuptoj. Ibrahim Mehmeti, jeton Halimi, faleminderit shumë që ishit me ne sot në Ballkan. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për mësimin. Faleminderit. Përshëndetje shumë. Faleminderit. Natën e mirë. Miqtë mi, isha me Ibrahim Mehmetin dhe jeton Halimin nga Shkupi dhe nga Prishtina dhe diskutuam një numër çështjesh. Sigurisht që e para që diskutuam, sepse është një gjë që pritet, është në zhvillim në këto ditë dhe do të jetë e rëndësishme, jo thjesht në gjeopolitikën e rajonit, por shumë e shumë më tepër. Bëhet fjalë pikërisht për samitin e OSB-s në Shkup dhe faktin që qeveria e Maqedonisë së Veriut ka vendosur që të hap hapësirën ajrore që Lavrov me delegacionin rus të shkojnë dhe të marrin pjesë në këtë samit. Por që kjo të ndodhë, duhet që në fakt Bullgaria ose Greqia të lejojnë gjithashtu hapjen e hapësirës së tyre ajrore për fluturimin e avionëve rus. A do të ndodhë kjo? Ndjeki materialin vazhdim. Maqedonia e Veriut heq ndalesën e fluturimeve të avionëve rus për t'i mundësuar delegacionit të Moskës me në krye kryediplomatin Sergei Lavrov për të shkuar në Shkup. Lavrov do të marrë pjesë në Këshillin Ministror të Shteteve Anëtare të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, që mbahet më 30 nëntor dhe 1 dhjetor në Shkup. Vendimi i qeverisë maqedonase erdhi pasi Ministria e Jashtme dhe ajo e Mbrojtjes dhanë miratimin për lejimin e fluturimit të avionit rus. Pavarësisht këtij vendimi, Shkupi tha se sanksionet e vendosura ndaj Rusisë për fluturimet e tjera nuk do të hiqen, por që pjesëmarrja e Lavrovit të jetë e sigurt, ndalesa e fluturimit duhet të hiqet edhe nga një shtet fqinj i Maqedonisë së Veriut, Bullgaria apo Greqia. Këshilli Ministror i OSB-s që do të mbahet në Shkup, shihet si një ngjarje kyçe në të cilin do të vendoset se si do të funksionojë organizata në të ardhmen, duke pasur parasysh pengesat dhe bllokadat e vazhdueshme të vendosura nga Rusia që nga nisja e pushtimit të Ukrainës shkurtin e vitit të kaluar. Në Këshillin Ministror në Shkup do të marrin pjesë 76 delegacione, 57 nga shtetet anëtare të OSB-s dhe shtetet e tjera partnere të organizatës. Dhe ndërkohë në Maqedoninë e Veriut, partit politike duhet të dakordohen në dhjetor për zgjedhjet e ardhshme, presidenciale dhe parlamentare. Ndjekim kronikën. Në dhjetor, në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut do të diskutohet për mbajtjen e zgjedhjeve në vitin 2024. Kryeministri i vendit, Kovacevski, konfirmoi organizimin e bisedimeve midis partive politike muajin e ardhshëm. Me partitë politike po diskutohet për mbajtjen e zgjedhjeve në vitin 2024, në maj ka hapësirë të mjaftueshme për organizimin e zgjedhjeve të rregullta presidenciale dhe atyre parlamentare. Përsa i përket qeverisjes teknike, është një detyrim ligjor 100 ditë përpara zgjedhjeve në përputhje me ligjin për qeverinë, do të ketë qeveri teknike. Kreu i qeverisë Maqedonisë së Veriut nuk saktësoi nëse do të dalë me lista të përbashkëta me BDI-n në zgjedhje, duke thënë se një vendim i tillë është në dorën e partive. E mbyllim këtu Ballkanin për sot, bashkë do të shihemi përsëri të hënën në Ballkan Update, deri atëherë mirupafshim.